Que janta fantástica! Duhet të kesh gënur mirë para se të dalësh. Po, me qëra fjalla. Duhet të zgjedhim se ku do të shkojmë. E zgjithun. Do të përqendrohem dhe do të shtoj sytë e mi digital që kanë të inkorporuar paskoke. Në këtë mënyrë do të mund të shoh 360 gradë dhe do të gjejmë vendin e duhur. Mos e kompliko. E di edhe këtë punë. Thjesht, do të shtojmë sa gigabajt tek paketa dhe do të shohim në Instagram se çfarë bëhet vërtet. Mjafton të kesh aktive një paketë super dhe mund të shtosh sa internet të duash. Zgjidh një nga paketat e internetit dhe lundro ose follow këtë duash. Sa të duash dhe kur të duash. Alb Telecom, me ju të parët. Do ta gjej atë vajzë brenda 5 minutave. Jo, brenda 2 minutave. Pizza! Tuna, kush ju ka lënë këmbë?